Askush s'e priste, Geti heq Marinën nga fotoja e tij, Getoar Selimi dhe Marina Vjollca janë një nga çiftet më të ndjekura dhe më të komentuar në botën e showbizit shqiptar. Së fundmi çdo veprim i tyre është vëzhguar me lupë nga ndjekësit, të cilët janë gjithmonë në kërkim të detajeve nga jeta e tyre personale. Pas një kohe të gjatë pa paraqitje të përbashkëta publike, çifti u shfaq në javën e modës në Itali, megjithatë një veprim i fundit nga Geti ka ngritur sërish dyshime. Ai ka postuar një foto ku Marina ishte më parë, por këtë herë ajo mungon duke lënë ndjekësit të habitur dhe të shqetësuar. Ndërkohë, vetë Marina ka ndarë një video në rrjetet sociale, ku shfaqet krah bashkëshortit të saj, duke treguar një atmosferë të qetë dhe të afërt mes tyre. A është kjo thjesht një zgjedhje estetike apo ka diçka më shumë pas këtij veprimi? Fansat kanë nisur të spekulojnë. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big Vip Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.